Faleminderit. Një ndër prioritetet e qeverisë shqiptare është turizmi dhe gjithë ekonomia shqiptare po specializohet drejt këtij sektori të rëndësishëm për vendin ku janë me mirat qytetarë të punësuar, sidomos gjatë tre tremujorit të tretë pas sezonit të verës, ku kjo industri lulëzon. Por në kohët e fundit për shkak të trazira politike në media diskutohet gjithnjë e më shumë që shumë turistë huaj kanë anulluar prenotimet për për Shqipërinë dhe një të diskutimet që janë bërë edhe nga Krujë Ministri Vëndit për edhe nga Presidenti Republikës është që politikë, kriza politikët do e të zhjithur për të ndimuar gjithashtu dhe ekonomi. Për diskutuar, ndoshta impakti që ka në sektorin turizmi dhe problematikat e tjatë të, të sektori kanë të fëtuar zotin Olis Lafe. Olis, përshëndetje. Përshëndetje. Uh, si fillim, pa, pa hyrë në shumë të detaje. Uh, a a qëndronë si, si shqetsim, si konstatim, pra që Shqipria për shkak problemeve të bëndshën politike, ka dhe probleme pas të reflektuar në ekonominës saj. Do të ishte një lizëm e të mbilnim sytë, thoshim që një problem i bëndshëm nuk reflektohet në qështet tila që janë madhore, përsa i përkete të ardhurave të një vëndi. Kemi shëmbu i tjerë shumë të freskët në rajoni me zdeut, ku shdo problem politik i shprehur brënda vëndeve për kace, është përkëthyër në rënjet nëmrit vizitorve ose në problematika për lidjet e kontratave të mundshme, që do të të një rënjet në apikpamja ekonomika, këshu që Lidhja është e drejtë për drejt, janë statistikat ato që mund të japin më te për informacion, pra në sensin e shqecimeve, anulimeve ose shtyrive të mundshme të vizitave, sepse janë të gjitha duhet marim konsiderat dhe një gjë që kur ka probleme të që fardolojnë atyre, nuk ka gjithmonë vetëm ato që ne shofim si në ekstrem, mund të ati e pak më i butë të kjo pjesë. Oh. Ka dhe shtyrije, ka dhe rishikime, pra jo gjithmonë vemi të pjesa më negative dhe që nuk është e dëshiruar nga skush, veçanish në operator të turizmit por edhe pjesa fundore atyre që përfitojnë direkt familje shqiptare që të ketë vetëm anullime. Pra, gjërat dhëtë parë me kujdes, po, par? statistikat flasin. Po Të kërë pjetë, qatërën statistikat nërkohë dhe regjetë të ndimoj me statistikat, po. Pra, statistikat qatërën për tre mujorën e parë, aja sa, sa kemi djeni, a ka, ka një reflektim për të ullet të nume të turistve që ka nartë? Besartë, në turizm zakonisht funksionon pjesa e prenotimeve shumë ko më parë, mund të them dhe një vit më parë që do të thot gjithë turet e planifikuara për këtë vit, që ofër tre mujorin e dytë, apo tre mujorin tret e tretë që ti e përmënde me shumë të drejt, janë byllur që vitin e kaluar, që do të thot efekti drejtë për drejt i gjithë dëlloj problematiket vrëndshme politike, si kurse tje për mënde, nuk është se do të ndije i me njëherë në këtë loj kontratash. Sigurisht që jetësimin betet në rastet e tur operatorve, cilët direkt duke par njoftimet saktuara, mund të dhe të komunikojnë me partnerës shqiptarë dhe të rishikojnë dhe njëherë që të saktuara. është një mekanizm shumë i rënd, nuk lëviz kolaj, pa, pa dhe këtë duhet a për mënd, nga eksperienca i me un jam në pjesën fundore të zingjiri turizmit, jam të pjesë e udrëfimi turistik, pra ne jemi në teren dhe marim dhe pyetjet e vizitorve në momentin që ata mbrin, pra gjithë to diskutime që bëhen nga njerë unë shikoj pak fëtot, pa? sepse duat të uh, siel në këtë studio dhe falte të siel nga njerë dhe reagimin shumë qytetar, shumë normal, shumë njerëzor dhe të atyre që vizitojnë vëndin, aktualisht sot të të kemë partë pak të në 4 grupe që po qarkullonin në qëndër tiranës, nuk e kishtë anulluar njeri vizitën, por me këtë duat të them që pyëtjet që ata i drejtojnë guidave tyre, u tyre, janë pyëtjet që ne duhet sielim në këtë studet të diskutojmë. Ata e kuptojnë që në një shtetë dhe në shdo shtetë normal mund të ketë probleme. Përsa koj që këto probleme zgjithen dhe marrë një form që nuk të sënon mbarvajt po themi, sigurin fizike të këtyre vizitorve, dhe këto janë masa që shdo shtet i merë, pra dhe policia jonë dhe qeveria shqiptare në shdo ko gjithmon ka garantuar sigurin e vizitorve, qofta ta vënda as qofta huaj, atëre për kështë e vërte, vizitorë nuk kanë patur as njërë problemi pra, në Shqipëre. Pikërish, pra duhet të shojmë pak edhe këndë vështrimi në vetë ati që vjenë, vizitorën, ka një eksperiencë një ditore ose më shumë ditore, dhe pastaj taj të i vëndë gjitha në balancë. Dhe orë që se të kalim të këtë analizët analiz të dënave të fundit, ose të vite vetë të fundit, ka eksperiencë juaj me ata të huaj që keni kontakt për ashtë si, si uh, si pra ah. që është i pa njohur, pra si shtatë, si ka ndryshuar ndo një pak? Ta bëj pak në formë debati sa pak tja përgjigje pyetjes besartë, në dhe thosha këtë gjë që uh, më gjej dikë që të këthejmë përgjigje të menjë ershme për pyetin që të bënë kushton nga të uajt, veç anërishë ata që janë të apasionuar pas ushimit, kur thonë, më thoni tre nga gatimet të uaja tradicionale. Të gjithë fillojnë dhe mendojnë. Po. Që do të thotë brendi ynë, nëse... është kaotik. Nuk, nuk duhet të themë është kaotik. <laughs> brendi unë duhet të konturohet e ndemë shumë, të punohet më forë që edhe përgatimet jemi unikë, në atë që kemi mundësi të ofrojmë, sigurisht do ofrojsh dhe kuzhin mes dhe jemi në mes do bashkë veprojmë, por duhet jemi dhe më unik në pjesë në ofertës kulturore historike dhe më unik sigurisht se jemi dhe kemi mundësi në ofertë naturore. Këshu që kur flasim për brend, unë shof shumë element, nuk shof vetëm një pjesë vizive të brendit. Pra vetëm Albania si e tjilë, por ka shumë jo vetëm, fenomen brënda. Sigurisht okay. emri treqë, dhe duhet të jemi pozitiv për të pjesë, emri vendit ton të rej sepse ka intrig në vetvete, intrig pozitive. Duan ta eksplorojnë, duan ta njohin, por ndërkohë brendi ynë duhet të përmirësohet në këtë aspekt. Te kjo pjesë ju thatë që tek pjesa e ofertës që jep që në Shqipëri, është numri i vizitorëve për shkakun në parq arkeologjike, vizitorëve në muze, kala, monumente të tjera, po numri i vizitorëve total që na jep një panoramë që nga viti 2013 kemi një përmirësim. Kjo është për shkak të përmirësimit të statistikave, të regon një përmisim të shërbimit të këtyre, të këtyre e, e, ofertave turistike, apo qarë ndohë? Pa diskutim, statistikat përmirsojnë për erë. Pa përmirsojnë në të Mënyra e mbledhjes tyre. Okay. Dhe mënyra e paracitjes tyre, sot, veçanërish në këte emision, por edhe në rast e tjera që unë shikoj, pra vetë Ministrija Kulturës, nëse mund të themo se Ministrija Turizmi dhe Mjedisit... Të janë të dhëna zërtarit në Ministrisë Kulturës, po. Me të cilat pa më pas edhe ose reciprokisht shkëmben Instati, me instatin dhe këshumë më ratë, janë duke përmirësuar, nuk diskutohet. por ka dhe statistika para 2013 besart. Mm -hmm. Pra, nëse ndërtojmë një skem, jo vetëm ne në emision, por për herë sa erë që diskutojmë të evolimit të këtyre statistikave, mund të themi me plot bindje që gjërat përshkojnë shumirë. Pra po shkojnë në trend dritës. Nuk është fillimi 2013, dhe ju përthoni dhe mërë parë ka ishën trend dritës. Dhe, dhe, dhe kjo reflekton... Dhe për para 2005-ës ka statistika, dhe pas 2005-ës, dhe pas 2010-ës, dhe këshumëra. Unë nuk i lidhë me fenomene politike Kutë statistika. Këtë e pa po? Unë i lidhë me uh, trendin e zhvillimit. Mm -hmm. Pra, përsa herë Shqipëria arinë në përmjetë gjithë dhe lojë qeverisje, të përfajsojt sa më mirë në tregu ndërkomtar, ti të shikon dhe ke një trend rritës statistikave. Për këtë duhet synojmë gjithë dhe ju thoni që 2017 plus, në dëshojmë sërish në rritje të numërit të këtyre të dhënat. 2018 është pozitive. Por, por, duke partë të dhënat, a është që të suet fakti që ka vetëm 260.000 total numër i vizitorve në... në a, është Kjo është pyetja me dy tehe. Po. Um, se me të vërtet, kajnojme kemi 5 milion turist, <gjohen> po ku shifra saj të dhëna, se sa vizitojnë sajtet... Nëse sajtët? dikush dhe ta merte shifrën e ftohtë dhe ta interpretonte në raport me numrin e përgjithshëm të vizitorëve, do dilte në konkluzionin që sapo përmendë. Si ka mundësi ndërkohë që ne themi turizëm kulturor. Okay. Por më lejo të justifikoj dhe të sqaroj, jo thjesht të justifikoj këtë shifër. Ë kjo shifra në vendet që merret një bilet. Mos haro që vendet në Shqipëri që merret një bilet për shërbimin që të ofrohet në një monument kulturor ose në një muze, janë me numrat e gishtave, krasuar me objekte të tjera, vëndet tjera, të cila ti viziton pa paguar bilet. Që do të tëtë një piesë e mire fluksit të këture vizitorve nuk është e eviton këto vënde, por mund të jenë të njëjtët dhe të tjerë të cilët kanë preferuar të vizitojnë qëndrën historiket shkodrës, por atë ditë ato nuk shkuan në muzeun Marubi, sepse kanë bërë vizitën në orën 7 mërëmjes. Dhe prapa ta kanë hyrë në Shqipëri, prapa ta kanë marë një pjesë të ofertës tonë kulturore, Pra, kam vajtur në një restorant, por nuk i ke numëruar do të sepse nuk kam paguar një bilet. Pra, do të kuptojnë që kjo shifër Tek një mund të arisës tj... disa fish për të qenë të sigur. Një pjyte tjede që do të kuptuar dhe modeli finansimit të këtyre uh, sajteve uh, arkeologjike apo, apo, apo muze, muzeve. Të ardhurat, kush i gjeneron, kush i mbanë më pas? I mbanë muzeu, shkojnë në Ministri um, të Kulturës, a është aj, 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 performance e mira, apo jo? Qa mund të përmisohet e kje pjesë? Që mund të përmisohet ka gjithmon vend dhe në fushën e kulturës, kur lidhet me turizmin, ka gjithmon diskutime që tentojnë vetëm të pozitivia. Që do të po. thotë ndër vite është, jo vetëm diskutuar, dhe është përpjekur për t'i dhënë zgjidhje shumë prej problematikave të kryuara nga mos përdorimi i të ardhurave në të njëtin destinacion që ato kryoëshin, pra, për qëllime të, të zhvillimit. Apo një muze tjetër? Ti u marë butrintin po, që është shpegoni, po, shpegoni, po, një prekshëm si për shumë një audiencës, po. Butrinti është një vend që prodhon të ardhura në mënyrë të knajshme. Qa dhe thotë? Për shumë se në të thotë djetore butrintit. Të ardhurat evolojnë shdo vit për shkak të rritjes nëmrit vizitorve. Qmimi biletës në butrint krasimisht edhe me destinacionet tjera është i lartë, pra është nga më të lartët që kemi në Republikë në Shqipërisë. Kjo justifikon vlerat që a ja i të prezenton, mos po, të jymë debatit pëse po, më të lartë, pëse më të ullët dhe nga nga tjetër, që duke filluar nga viti 2011, por dhe në vimësi, është synuar që të ardhurat që butërin të kryon të mos të rishpërndajshin të gjitha, si kur se ndoshta e parashikon të bugjetin atë ko në Ministrinë e Kulturës, në destinacionet e tjera të kulturës, por të i rim ktheheshin butërintit dhe të ripërdoreshin për mbarvajtin e këti vëndbanimi, që është shumë i rëndësishëm, është UNESCO, e të tjera e tjera. Sot mund të them në 2019, po punohet për planin e menagjimit të rritë butërintit, është një risi që ka disa muaj që ka filluar, dhe në momentin e përfundimit të saj jam i bindur që dhe me ndryshimet ligjore të ligjit për trashgjimin kulturore dhe muzet të 2018-ës, butrin të do dhe modeli parë, ku ne do të shikojmë që të ardhurat e kryuar nga aktivitetet parsore që janë vizitat e, e turizve, do të ri përdore butrin, pra ti do shkosh me familjen të ndë, do shikosh një monument më shumë të restauruar, Do shta pse jo atë që thonë të gjithë, do shikojmë do shta mozaik të zbuluar për gjatë gjithë vitit. Ose të paktën fragmentet të tyre që ti mund të shikosh jo vetëm fajt. të prituar. Që nga vitit 2011 dhe sot është tentuar po ligji... Pozitivisht, jo, ligji është miratuar në 2018 mm -hmm. në ligji ri për trashkimi kulturarë dhe, dhe muzet, them... por duke filluar nga 2011, kjo iniciativa e ripërdorimit e të të ardhurave në destinacionin që ato kryohen është të dukshme. Dhe butrindi është i vetmi, vetmi, jo, në mund në them që vetmi që kultura ka kosto, do të donim që Muzeu Komtar të i përgjigjej të njëti të rritëm, po. do të donim që Apollonia të i përgjigjej të njëti të rritëm, kala e shkodrës, por jo gjithmonë të gjithë janë në të njëti nivel për sajë përket vizitu shmëris, kështë që duhet të apranojnë butrin të i vjeni pari dhe gjithë të tjere e ndjekin sigurisht me rritmet të larta. Pasaj një të qështë e marketimit, të qështë e, e, e shqitjes e produktit. Nërko, shtetit shqiptarë sa vëmëndi kushton në tërsi kulturës, po marim, praj, turizm, por, të amarin, pra vetëm turizmet, por po të të dërnat nga Macedonia, Ata shpenzojnë 20 milion e euro në vit apo si ministri vetëm për kulturë. Ka <gazua> suar me Shqipërinë. Ëm ja? um, shiko, duhet të pohojmë që buxheti ndër vite për sa i përket pjesës që ka qenë Ministria e Kulturës ë veçanërisht edhe në vitet e fundit, ë në raport me planifikimin buxhetor të drejtimeve të tjera të shtetit shqiptar, ë mbetet akoma i ulët. ë Nuk dua të them me këtë gjithë që nuk janë bërë hapa pozitiv për para, jam bërë shumë hapa pozitiv, dhe dua të them që në 20 vitet e fundit, nuk mund të imaginohet ajo që ka ndodur për para 20 viteve në kultur, janë të i kaluar shumë pengesa, ke inventarizime të bërat monumenteve, ke muzet rinë të hapur, duhet i përmëndim të gjëra, Në më thënë, janë element shumë të rëndësishmë dhe janë kosto. Janë kosto njërzore, janë kosto materiale, janë investime. Pa tjede, për qëse ne kemi një strategi shtetërore, vizion qëtetëror për të promovuar turisme. A do, do të ishe shoqëruar gjitha dhe me i budget më të madhë me Ministri në Kulturës? Êshtë e një taj që mund të themi për pjesën në edukimit, sepse unë mendoj që kultura lidhet shumë dhe me edukimin, pra nëse themi që duham të ecim për para në i furtë saktuar, do të rrisësh budgetin me një plan strategik të saktuar si të ashpenzosh. Që do të thotë nëse duham të kemi arsimë të cilësor, i rritë bugjetet, e një taj gjëndodh me kulturën, për një kulturë më cilësore dhe këshu me radhë. Në ti ullë, merë të okay. kundërtën. Dhe, dhe në kulturë kjo shumë rezikë. Në dimonë regjia me, me grafikun tjetër në ndërko, përsa i përket pikër të dënave që ka Republika e Shqipërisë. Por, Olsi, të dëna të regonë që numi vizitorve në vitën e kaluar ka rritu në 6 milionë qytetarë. Të dëna që shumë prafërsisht në 2018 për janë në pra, shihet, një trend që Shqipëria për bëhet destinacion me të vërtet atraktiva, për janë të dhëna të rritjes natyrshme të të... Tani, ka një, një rritje të natyrshme, edhe mund të themi, sepse ka dhe një preferencë për të përfshirë Shqipërinë dhe rjedimisht është përfshirë prej vitesh edhe në levizet rajonale, pra ne nuk shitemi më edhe si një paket e veçant, por jemi, përfitojme në fakt i shitemi si një paket balkanike q dhe më gjerë, të thot, pra, që të thotë, be jemi pjesë e një itinerari më të gjerë, pra një, nëse një marrin shemë, to. një grupë aziatik vizitojnë Balkanin, nuk vizitojnë vetëm Serbin, nuk vizitojnë vetëm mm -hmm. uh, Kroacin, edhe Shqipëria është pjesë e vizitës. Pa një përfitojmë në këtë kuptë? Marim dhe në këtë sens, mm -hmm. kemi një pjesë e segmentit. Si kurse, katurej që fillojnë në Shqipëri dhe përfundojnë një shtetjetër të Balkanit, pra përfitojnë dhe të tjere të nga interesi primar i shpreru ndaj shtetit shqiptar për vizitushmëri. Përsa e përket pasa e rritjes në shifra dhe nëse do të bënim një ndarje mm -hmm. se sa vim për pushime, sa vim për biznes, atë që ne synojmë dhe konferenca. Ja, ja, ku dhe po? Pikërisht dhe unë do të avia theksin do shta të, të, të reshti fundit biznes. të pjesa biznes të konferenca, që është edhe një nga trendet për cilat e di që po punohet, vetë fakti i ardhjes brendeve, oteleve me emër, botrorë, të cilët mund të shtojnë akoma më shumë përsa i përket akomodimit të këtyre vizitorve dhe të tërheqin konferencat të sa aktuara është për të përshëndetur. Dhe këtë duhet të ndjekim në vimësi, nuk bëhet vetëm një analist 2019-ës, ma të duhet të përdorim gjithë të statistika në ritakime dhe diskutime të arshme mes ekspertës për të parë me të vërtet se sa impact do të ketë biznesi i turizmit, konferencave, dhe i takimeve profesionale në të ardhurat totale që kryojnë atë turizm. Dhe në këtë emision e kime trajtuar këtë si të qështë e kur Shqipria, Tirana, për shkak të së vëndit lokacionit, saj mund të bëhet, saj që thoni ju, një vënd atraktiv për konferenca naturshëm, Rajon, naturshëm, rajonale, apo jo? Naturshëm. Dhe kjo është për të parë më vëndë, bon. por gjithësik të dhëna të regon që jemi akoma jo të preferuar për këtë pjesë, apo jo? Sepse është, është infrastrukturë e kapacitetesh. që ës nuk mund të shajmë kërkën, për këndra që shiv... dëshirat janë, dhe po ishojmë që efektet dhe nga dalë pëndien. Pashini si potencial të investimit be. e kjo pjesë për të kryua infrastrukturë për konferenca në dërkomtare. Absolutisht, do kesh një konferencë pas x muajsh në Tiran, dhe do të vinë një mi pjesmarës. Mm -hmm. um, Kushtë kushdo mund të filloj të kruaj kokën dhe thot ku do shkojnë, ku do akomodohen, ku do hanë, sigurisht jo në të një të nko, për akomodimi është në të një të nko, sepse konferenca zë po, x ditë. Po. Do thot shikoni se si fillon Vetë biznesi një të ne mendoj... Dhe ne akoma nuk ke kemi filluar këtës industri, thoni ju. Njemi veta në të një të nko një vënd, nuk di që mund të akomodohen. Mm -hmm. Të pak nuk e kam të informacion, thash mere me pjesën e zingjirit fundor të po. shërbimit vizitorve, por nëse ka dikush mundësi të akomodoj një mi dhoma në mërët pavarur një mi pjesë ma thonë ju mua, këthu në emisionë. Lëmë ndërko të, të grafiku tjetër përsej, për kje të dënave që ne kemi të pak të, të analizuar nga të dënate Ministrisë Kulturës, për dhe të dënave nga, nga Instati. Grupë Mosha është gjithashtu interesante, pra Shqipëria në qofë së dhe ishte ka disa dojtë tipologjish apo jo turistës, janë ata që janë pension, që është pisa e Japonisa, po ndoshtë edhe mm, Kinës, mm. e turistët e rinë që nuk shpenzojnë shumë, po të pak të bëjnë e krejojnë atmosferën, krejojnë, krejojnë rjetin e tyre. Pa dhe dhe nga të regonë që Shqipëria pra ka një pjesë të mirë të të vizitorve, ka 25 dhe 24 vjetës, që është shenje mira, e, mirë, apo jo? Jarë zakon ishe mirë, do përqindrosh adhe të 15-24 vjetës, mm -hmm. por edhe të mbi 65 vjetës për, për një arsu shumë të thjeshtë. Po. Ju e dini që vitet e fundit në Shqipëri ka hyrë dhe më bët shumë qefi që e shofe për jetoj dhe po e shikoj dhe vetë nga afer, edhe për kureshte profesionale, një zhvillim shumë pozitiv i organizimit të festivaleve të ndryshme. Uhum. Ke festival në jug, nuk doa ti përmënd gjithë emrat, ke festival në veri, ke festival në, po, po themi, gjithë vim për të vëndit, po të nda njërë edhe në brëndësi të vëndit. Pra, Festivalin ndërkomtare për të rinjë. Festivalin që sielin vizitor të këtyre grupë moshave veçanrish në pjesën posh 24 vjeç, pra për ta plotësuar pak të 9% që në 2017 dhe të shofim në vimësi 2018 dhe në pas si do plocuat 2019, jam i sigur që shifrat do kalojnë në 2, nuk do jetë më 9%, mm -hmm. dhe një kohësisht pjesën e mbi 65 vjeç. Mos të arrojmë që, që persona... Që nuk vim për të festivale. Që nuk vim për festivale, pikërisht, pjesa mbi 65 vjeç, pavarësisht se këtu në këtë grafik ose në këtë tabelë shë përfajsuar me 8%, kam një bindje, me aqë sa unë perceptoj dhe diskutimet që bëjmë e kolegët, kjo shifrë sigurisht do kaloj dy shifrore në momentin që në shikojmë 2018-ën. Qëfar do të thotë kjo? Do të thotë që këta persona që janë season travelers, ata që quen që u të regjur, që kanë shpenzuar një jetë të tërë duke punuar në profesion në vetë. Tani, kanë dërmar inisiativën dhe kanë mundësin që të shpenzojnë për të uthtuar dhe për një njërë vëndet ndryshme, më besonin Shqipria nuk është vëndi parë në listën e tyre. e tyre për vizit, por asë nuk është vëndi fundit. Ne jemi pjesë tashmë, dhe kjo është pozitive, edhe e objektivit të kësaj kategorie. Individ të kulturuar, përgjësisht janë njërës të cilët kanë siguruar të ardurat mjaftushme për jetën e vetë, pra dhe shpenzojnë. Pra që ta si i shesi si potenciali mëj madhë themi në të ardhmen për turizmin në Shqipëri. kemi në vëmendje të veçantë sepse dhe shërbimet që ata kërkojnë janë të veçanta, janë specifika, Sa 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 të gatshëm jemi ne për të ofruar shërbime. Në fund kanë edhe një faturë, të cilën është mirë që të mbetet në Republikën e Shqipërisë. Të ke pjesë sa të gatshëm, jo, sa të gatshëm ne jemi në një, të tërësi duke krijuar disa gjëra inkosisht për për targetin e kësaj grupi moshë. Kushtet e Shqipërisë besart janë të tilla që ky target, pavarësisht asaj që kërkon, nëse do të bëj paketë në natyrë apo do të bëj kryesisht vizita kulturore ose pushime, ne i plotësojmë. Okej. Okay. Kalojmë tek kë, ndërkohë te grafiku tjetër. Para interesante që tha aty që grup mosha të reja është një një indikator i ri për shkak të festivaleve të ndryshme sezonale në, në Republikën e Shqipërisë. Unë konfirmoj disa miqtë mi nga Anglia vinë vetëm për festival tani gjatë verës, për për të Ke konfirmuar. Ke vetëm dy në dhërmi gjatë qeshorit. Gjatë qeshorit, dhe kjo është indikator jazë agonisht një mirë. Por përsa i përket mënyrës infrastruktura pra që ofrod, ju merin edhe me kroqera, po jo gjithashtu, të po. cilat nuk janë, Shqipria nuk betet akoma destinacion kryesora, di po destinacion e Të gjithi di marsujet i kemi diskutuar. Di që është në proces zgjerimi i portit Sarandës, shumë pozitive. Shparë me të vërtet efekti që pati faza e parë e zbatuar në portin e Sarandës. Mm -hmm. Sot, jo të gjitha kroqerat që hynë në teritorin e Shqipërisë nga Ana Jugore mund të ankorojnë në kalatën e portit Sarandës, por nesër me fazën e dytë zgjerimin, do shta ato që qëndrojnë në të hapur, mund të, mm -hmm. në deta hapur them që mbi në Sarandë, po izbresim në varka më të vogla, ose me ato tender që që Do kenë mundësi që të vinë, por e kuptoni në apikpame e logjistike kur sehet ko, vizitorët janë më komodë mos të zbresin dy herë Nëherë. nga një, po zbresin vetëm një herë direkt edhe në kalat, dhe më pas përpunohen duke vijuar vizitat brënda vëndit. E kuptoni që është kohë e shpenzuar në tokën shqiptare, më pas, gjithë kjo kohë e umbur në det, pa. është dhe bugjet i shpenzuar pse jo në teritorin shqiptare. E njëta gjyë për portin e dursit, pa. di që është në fazë diskutimi dhe ndoshta ka avancuar pjesa e thellimit e basenit portit, i cili mbushet vit pas viti pra është e nevojshme të mirë mbahet sepse ka crochera të caktuara un nuk jam ekspert i crocherave por di problematikat në distancë vin, që ato a kanë kur vijnë nëse baseni i portit është më i thellë ato mund vinë nëse baseni i portit është i cekët nuk futen qoftë edhe për 20 cm crocherat nuk e prekin dot dursin që do të thotë është një humbje për gjithë shtetin për operatorët për bizneset direkte, restoranteri, transport, gujta turistike, një brecim pra, rrëmbet. Pa, duhet përmisojmë, ako amë të edhe këtu dhe shkesi infrastrukturës? Përmisim infrastrukturës supporteve, automatikisht i jep shumë zgjidje dhe i ndryshon ato shifrat me njerë. Dhe për pjesa e, e aerit, është një ndër mënyrat e, nuk do të thaj e preferuar, për vetën 5 më falj, për në total, si pas të dhoneve. Kur e shok të statistikë, më bëmë për shtypje, dim që veçanërish në përmjet rinasit, që shpika kryesore e hyrjeve në përmjet ajrit, numrat kanë qenë vetëm në rritje, në, rritje po. në të gjithë vitet që unë mund të mbaj mend. Por ndërkohë akoma më e vërtetë dhe shifrat nuk i njëjnë që uh, futjet nga gjithë pikat kufitare të Republikës së Shqipërisë, pikat toksore janë është kryesorja. Kjo është për shkak të, të mënyrës pra lloj të turizmit që janë ndoshta të shteteve. Është fakti që jemi të lidhur me rrugë me të gjithë shtetet fqinje dhe për sa kohë që ne i kemi përmirësuar dhe vijojnë të përmirësojmë ose hapjen e pikave të reja doganore krijoi mundësi që uh, mos të vonesa në uh, transport dhe jo shumica vizitorve sigurisht i lëvizin të organizuar dhe me autobus. Orës dhe pjytja e fundit, pra turistët shprejen për shqetsim, themi për mungesën e low cost, pra të kë aeroplan ose të kë carriers të me kostët të ullët, apo jo? Se në në që shpesh e në Shqipëri. Në time, veçanërish kolegët që mere me incoming dhe që kanë edhe pjesën e fluturimeve dhe që duan të kujdesen për ti ofruar paketat me qmime sa më konkuruse, është dukshme pjesa e qmimeve. Pra, nëse do të kishim mundësi të merrni më shumë vizitor gjerman, mm -hmm me fluturime direkte në Shqipëri, prania ose jo prania low costit, sigurisht që ndryshon... Pra shqivri me optimizm pjesën e aeroportit e rritë të kukës, si ndoshtë e se rezulton në un, me... me, me... Unë mendoj që shdo aeroport që mund të shtojtë në Republikë në Shqipëris do të kryon të konkurencë mja që të kishtë e konkurencë në shpime. Orë që si dhe për të ambili me, me fjallë pozitive, si e shqivri sezonin që, po, që po afron, pra e, turist të veror? Mund të veror. them që personalisht e në përmjet vizitave që individ saktuar apo grupet saktuar a kam planifikuar të bënë gjatë muajt maj dhe muajt Kështë kërshor. Kërshë eksperiencë ju e personale. Të personale, të thash. E di dhe shqecim direkte dhe reale të shumë kolegve tjerë që kam patur deri në anullime rezervimesh, ose shqecime për uh, këto rezervime, unë themi që të alëm pjesën e politikës të bëj diskursin e vetë, dhe pa. uroj të ketë një diskurs, si kurse të punojnë fort gjithë bashkë që mos të influencojë turizmi dhe të vazhdojmë të qëjmë të ardhura në gjithë familje tona, përshirë uh, gjitha ata që janë duke marrë me këtë biznes. Falemderit. Falemderit i bësart. I qëtë në emisionin Parade Pasuri me Oris Lafën dhe mua bësart ka djenë. Shirim së rrishtë të mërkurën e ashme. Më pashën.